Kjo është altoparlanti, loudspeakeri i madh, që përdoret për shpërndarjen e turmave, përdoret për njoftimin e turmave, në varësisht për misionit çfarë është. Kur ka nevojë për kërkim shpëtim, përdoret edhe kjo për lajmërim qytetarëve që janë pjesëtar ngat ose janë të ardhur për shpëtim pjesëtarëve. Këtu e kena mortajën komando, e cila shërben për goditje indirekte deri në distancën 1632 metra. Këtu e kena HAR 66, e cila shërben për goditje deri kundër antitank deri në 200 metra. M4, Colt M4 me granata HESH, po ashtu edhe granata HESH si vetë. E kem snajperin, ACMC me spoterin, po ashtu edhe me pajisje termale për natën. Këtu e kena snajperin me pajisje për night vision për natën, po ashtu me spoter. E kena mitralirin e mesëm M240 montuar tripod, mitralirin e mesëm M66, po ashtu edhe mitralirin e lehtë M249, cilët janë pajisjet edhe me ajor për natën. Po ashtu kolega vazhdon me tjera tjera. Ata janë këtu janë orë tona individuale. Kjo është arma Colt M5. Edhe kjo është arma Colt M4 që e ka edhe bashkë me granata HESH. Kjo është arma jonë e shkurt, Sige që përdorëm. Në si pajisje si armë individuale, kjo është arma MD, që mitraleri i rëndë përdoret për vende stacionare, për orë për automjete, do më përdoret për distancë më të lartë.